Kryeministri Abdullah Hoti vlerësoi se marrëveshja për normalizim ekonomik me Serbinë ka krijuar një momentum të ri ku Kosova në 5 vjetet e ardhshme mund të kthehet në një zonë të gjallëruar me mira vende të reja të punës. Pas takimit me përfaqësues të Odes ekonomike të Kosovës dhe asaj amerikane, Kryeministri Hoti tha se fal kësaj marrëveshje në Kosovë do të investohet 1 miliard dollar. Si qeveri edhe si komuniteti biznesës, si oda ekonomike, bashkë gjitha pa përjashtim, për të shrujzu momentumin një jarë zakonqëm që është kryu me në nëshkrymin e marveshjes e Washingtonit, ku nga kjo marveshje janë sepaku 1 miliard dolar amerikan financim për projekte infrastrukturore, që janë të listuara në marveshje, hekurudha, autostrada, studimi fizibilitetet për hekurudhën për durs dhe projekte tjera infrastrukturore, një skem e veçantë për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla edhe të mesme, cilën do ta zhvillojmë së bashku me udat ekonomike dhe konsultim me partnerët amerikan, edhe projekte të ndryshme PPP me partneritet publiko-privat që mund të zhvillohen. Disa prej tyre janë të gatshme, siç është projekti i Brezovicës ose stacioni intermodal këtu në dalit të Prishtinës, mes Prishtinës dhe fushë Kosovës, që e kthen Kosovën në qendër të infrastrukturore në nivel të regionit duke lidhur portin e Durrësit, portin e Selanikut, Stambollit. Ndërsa kryetari i Odes ekonomike të Kosovës Berat Rukiqi tha se interesi i Kosovës është që të ketë sa më shumë projekte pas marrëveshjes për normalizim ekonomik me Serbinë. Lidhur me takimin në Beograd, Rukiqi tha se kanë trajtuar mundësitë e bashkëpunimit dhe heqjes së barierave tregtare. Interesi jonë është që sa më shumë të kemi projekte fizibile dhe projekte cilat mund me nxit përkrahjen e këtyre institucioneve dhe normalisht ka një rol transition këtu për sektorin privat, për shkak se një pjesë e mirë e projekteve që potencialisht mund të financohen do të jenë edhe në formën e partneritetit publiko-privat. Ne kemi një bashkëpunim me Odën ekonomike të Serbisë, edhe kemi trajtu temat të ndryshme, sidomos të pjesa e barierave tregtare. Normalisht ne do të angazhohemi që këtu ta kemi, domethënë grupin punus për projekte që janë me rëndësi për neve, ndërsa grupi që mendohet punoj me Odën ekonomike të Serbisë është më shumë në kuptim të identifikimit të barierave edhe të eliminimit pengesave që mund të jenë edhe në realizimin e këtyre projekteve. Ndërsa kryetari i Odes ekonomike amerikane Arjan Zeka vuri në pa mundësinë që pas marrëveshjes së Washingtonit të hapen vende të reja të punës. Që si shtet edhe si shoqëri kemi kapacitetet e mjaftueshme për të vepruar në disa drejtime në të njëjtën, ku ashtu si pastaj edhe efektet e përgjithshme në ekonominë tonë të jenë sa më të mëdha të mundshme. Gjitha këto mundësi, i cilat ne po i shohim, realisht përkthehen në vendet të reja të punës që janë jashtëzakonisht të nevojshme për vendin tonë, pa natyrisht edhe projektet e shumta infrastrukturore për cilat është folur gjatë ditëve të fundit, të cilat kanë zënë vendin e tyre në marrëveshjen e Washingtonit. Kryeministri Hoti dhe dy kryetarët e odave ekonomike kërkuan nga deputetët e kuvendit miratimin sa më të shpejt projekt ligjit për rimëkëmbje ekonomike.